Ikin zojtë çdo vjesht me sqejve të tunçt, me gjethet e zverdhura, me shtjellës e errave. Ikin ujrat me avujt e shirat e plumt. Po mua më tremb ikja e dherave. Këto janë vetëm pak nga vargjet e Ilirian Zhupës, vargjet të cilat pritën të rek shekulli për të botuar në një vëllim poetik në titullin të gjallë dhe të vdekur. Ka shkruar e botuar poezi në periodikët letrar, por është tërhequr gjithnjë për t'i botuar ato në një libër. Për Ilirian Zhupën dhe për ata që e kanë shijuar poezinë e tij ndër vite, kjo heshtje 25 vjeçare flet për përgjegjësinë ndaj publikut. Është një përgjegjësi ndaj lexuesit, i cili ka qenë gjithmonë, por është një përgjegjësi për dalë me sa më shumë respekt për atij. Të gjallë të vdekur është vëllimi poetik që shkrim bukur nga çmimin estetik të së shkuarës dhe atë të së tashmes, me dhimbjen për të ndryshuar atë që do të vi. Vetë titulli i veprës e përcjell këtë dhimbje. Qenia njerëzore është një pikë mes kësaj hapësire së madhe, midis të gjallës dhe të vdekuris, midis asaj që ekziston dhe asaj që nuk ekziston. Vargjet e tij jo pak herë kanë frymëzuar melodi. Aurela Gaçe, Frederik Ndoci e shumë artistë të tjerë kanë zgjedhur vargjet e tij për t'u prezantuar në publik. Të tillë artistë nderuan edhe në promovimin e librit të tij të parë, duke kërkuar nga poeti që të mos vonohet edhe çerek shekulli për vëllimin tjetër poetik.